është një libër i gjerë, përmend shërbimet sekrete të gjitha të Greqisë, të Shqipërisë. Kush ishte tjetër i përfshirë? Shqipëria, Greqia, patjetër. Po tjetër? Ky përmend, domethënë në kohën e Enverit përmend shërbimet britanike, domethënë përmend shumë, është libër shumë interesant. Por ama e kisha fjalën këtu që nuk mund të imponosh një shtet i tani që shko. Do më lejosh 2 minuta do bëj një gjë të bukur që mvajti në mendje aty në hall, një gjë shumë interesante. Do ta kthejmë çik na. Dua që të kthejmë te libri, sa ka shumë interes, po më shkruaj shumë një vetë. Po, do ta kthejmë në çik thikën ana tjetër, të themi po. Situatën sikur kjo gjë i ndodhte Greqisë. Do të thon, ta zëm se dy grek të Janinës, Po. Do të thon, jo shqiptar, po grek. Deklarojnë atje që ne jemi shqiptar, vla, ne jemi po. Shqiptar, flasim, kanë din gjuhën shqipe, edhe, jo arvanit, po grek, këtë ama. Edhe, këta pasaj, një ditë bukur, e zëm se Shqipëria është shumë e zhvilluar, dhe Greqia nuk që e zhvilluar, si që ka qënë po, para në qënë e po. Edhe zëm se do vini refugjat, këta erdhen dy grek, erdhen refugjat tu, dhe shërbimi shqiptar i mori serviti këta në dajtë, themi këtu, dhe i odhi në Greqi, sulmoni postën greke. Sulmoni dhe vran dy ushtara grek, ta zëm gjithmonë. Po të ndodhte e kundër, ta që ndodhi këtu, ndodhte ande. Po, shko, domethënë vran, e zëm se vran dy ushtar grek. Edhe erdhën këtu, u lan ata kështu, e zëm Shqipëria bëri fshesën e madhe, ndoqi grek diçka ande. Po, më ajo tjetra që ashtu, këta mbas një viti vajtën prap për të sulmuar në një post afër Janinës, ta zëm kështu. Erdhën i kapi ushtria shqiptare në moment këta, i bëri gjyqin, tha, ju e një patriot se doni të shmironi të kërin e jugut. Po, dalim të Thelbi, Fredi, se s'kemi shumë ko. Thelbi, po, e zëm pas një, ca vitesh këta ve në Greqi dhe kandidojnë një anin, duat të bëjmë kryetar bashkije dhe djegin flamurit, dhunojnë flamurin grek. E kupton qa bet, edhe sikur kryeministri shqiptar thoshte, e lirojnë e ju tani në Burgu atë nxiren, e kupton, e ktheva në qik historinë anë e kundër, është një Po, skandali, po vazhdojmë edhe pak me librin. Po, vazhdojmë edhe pak me detaj tjetër të librit. Thot për politikan, e the pak herën e kaluar, po duhet asërëm se ka patur shumë reagime. Po, politikan shqiptar merrnin thes me lek. Shiko. Në Greqi dhe vendi vini. Ai përmend, po unë mendoj Arber që ndoshta është normale vitet e para që këto partit po më këmbeshin, ndoshta i merrnin kështu si ndihmë të sinqerta këto para. Po. Mendoj se vinin para me çanta, thot ai kështu, po mendoj kështu, sepse vetë kjo parti që ishte në pushtet, pasaj ju kthye shumë ash për këtyre kur ndodhi arrestoi ata 5 të Omonia. Po kush i merrte ato para? Ta themi një çfarë kalibri, emrat e politikanëve. Shiko, unë ta thash se njerëzit do duhet të presin librin, ti themi disa herë. Jo, ta thash, po nuk preferoj edhe për njerëz që kanë ikur nga kjo botë, nuk preferoj. Po e tha më në fundit për të ndjerin Hajdari, po emrat e tjerë? Po them, shiko, them edhe këtë që në atë kohë ndoshta ishin vitet e para. Po pra, e kuptova atë, se s'kemi dhe shumë kohë. Emrat kush janë që ishin merrin ndihmë? Ai përmendet këta. Përmendet një deputete greke, është e fortë, përmendet një spiune shqiptare, një vajzë shumë e bukur, që pas ka sjell rrotull gjithë ministrit e Greqisë, gjithë ministrat i vinin rrotull, dhe më në fund e vërtetuan që ishte agjente shqiptare, bë, këtu më është bërë qefi shumë, e shikut shqiptar, një me emër Valbona, që erdi aktivizohi, bëjë mësori greqishtë në shumë mirë, fute ande këtej, deri ministrat do të këj i flirtonin ministrat i bënda ajo mirë të informata. Grek. Shumë e bukur. Ata grek, kjo pas ka qenë shqiptar. Pa, agjente shqiptare. Po, nuk e di, me emri Valbona, thot aty, shumë simpatike, shumë e bukur, i pas ka bërë leck, komplet ata aty. Po politika në shqiptarë cilët janë? Ti themi dhe njëherë, Fredi. Ka interes. Po, shko, aji... Në s'po gënjim, ato që janë në libër. Jo, atë përmënd dhe thot një emër të një deputete e greke që vinte ajo me...